gërdat të qeu që sa trajon. Jo, në fakt Elbasani po ecën shumë mirë. Ju jeni mbi 22.000 vaksinime deri tani. Por tani me shtimin dhe intensifikimin e vaksinimit në grup moshën plus 60 deri 69, sigurisht duke filluar me fashën e moshës më të lartë, nga 69 e poshtë, do të vijojë akoma më mirë. Ne në tërsi kemi kryer mbi 260.000 vaksinime bashkë me orët e para të mëngjesit sot. 185.000 të moshuar janë vaksinuar me dozën e parë. Përshëndetje. Përshëndet. Me shëndet. Me shëndet. Zoti kryeminist, shumë faleminderit për çfarë ke bërë për popull. Me shëndet. Faleminderit shumë. Me shëndet. Me shëndet, gjithë me shëndet. Me shëndet. Me shëndet. Me shëndet. Me shëndet. Me shëndet. Si që e shmerit për gruja? Mos bëj për deshë. Gruja e shmerit. Mos bëj. Si mos bëj për deshë, po ti jetë pa ato e disi e apë? Je komplet? Je komplet? Jo. Je i fort. Të rrush zoti. Me shëndet. Dhe falenderit për shërbimin. Jeni të ndërur. Falenderit për regullin dhe qëtësit. Me shëndet. Në rregull. Në rregull. Ha? Demet. Me shëndet. Faleminderit. Me shëndet, me shëndet. Rama, fuje o Flori. Ha? Jo, Flori si jam po. Ti te e dhënë Florini. Jo, jo, ashtu duket. Me shëndet. Respekte. Me shëndet, me shëndet. Me shëndet, me shëndet. Shumë falinderit, shumë falinderit. Shumë falinderit, shumë falinderit. Shumë falinderit, shumë falinderit. Unë e fëmë gjithë pyrë. Ojëm drite, ojëm me shëndet, vetëm ullu. Unë e me shoti ojëm drite. Po ne me shëndet. Ojëm shuqyë që të akoma sot tyre. Ti e mret për neve. Aj, aj, aj. Ja, ti e gjithë shka për neve. Zotë të falë për neve. Ojëm vla, me shëndet. Të kam vla. Nderim. Jam nga Biljaka e Erion Braqës. A ti e më rrit. Me shëndet. Me shëndet. Me shëndet. Me shëndet gjithë, me shëndet. Me shëndet. Me shëndet. Me shëndet. Me shëndet. Me shëndet. Një mitu bëfëve, më një mitu. Me shëndet, me shëndet. Nam të kaktu e të basan, nam. Me shëndet. Falim derit. Shumë zezë. Falim derit shumë. Me shëndet. Me shëndet. Me shëndet. Me shëndet, zemë. Falim derit. Me shëndet. Me shëndet, gjithë. Me shëndet. Që ke si Erion Braqja? Me shëndet.